Ushtrimi 2. Ndërtoni grafikun e funksionit ypsilon varës x në katror plus 6x minus 5 për x nga bashkësia e numrave real, duke gjetur fillimisht kulmin dhe pikat e prerjes me boshet koordinative, dhe së fundi gjeni bashkësinë e vlerave të këtij funksioni. Gjejmë fillimisht kulmin e këtij e grafikut për këtë funksion. Meqense ky është një funksion i fuqisë së dytë në lidhje me x-in, për x nga bashkësia e numrave real, grafikisht ai paraqet një parabol. Dhe si është parabola me krahët të kryer nga lart apo nga poshtë? Meqense koeficienti a para x-in në katror është pozitiv, parabola i ka degën të drejtuar për lart. Atëherë gjejmë kulmin e parabolës. Kulmi k me koordinata mn gjendet m-ja si pas barazimit minus b përmbi 2a dhe n-ja si pas barazimit minus dalorin përmbi 4a. Nga ekuacioni parabolës ne përcaktojmë a në të barabart me 1, b në të barabart me 6 dhe c në të barabart me minus 5. Që këtej dalori gjendet b në 4 minus 4ac, pra do t'jetë 6a në 4 që bën 36 minus 4 shumëzim 1 shumëzim minus 5 që është c-ja, pra dalori është 36 minus me minus bëhet plus 20 dhe dalori në del 56. Atëherë m-ja në del e barabart me minus b për mbi 2a, pra b-ja është 6, do kishte minus 6 për mbi 2 her 1 që bën minus 3 dhe n-ja është minus dalorin për mbi 4a që do të thotë do të jetë minus 56 për mbi 4 her 1 që është e barabart me minus 14. Pra, kulmi i parabolës ka koordinata minus 3, minus 14. Tjetër të gjejmë pikat e prerjes së parabolës me boshtet koordinative. Atëherë ruajmë kulmin. Minus 3, minus 14. Dhe të gjejmë pikat e prerjes me boshtet koordinative. Gjejmë fillimisht pikat e prerjes së parabolës me boshtin e x-eve. Për këtë, bëjmë y-in të barabart me 0 dhe të zgjidhim pra sistemin y bares me 0 me ekuacionin e parabolës y bares me x në 4 plus 6x minus 5. Që këtej, duke qenë se y është 0, përftojmë ekuacionin x në 4 plus x minus 5 bares me 0. Gjejmë dalorin, me qënëse kjo është një ekuacion i fuqisë 2, gjejmë dalorin dhe zgjidhim ekuacionin. Dalorin e kemi gjetur është 56. Dhe me qënëse dalorin është pozitiv, kjo ekuacion do ketë 2 zgjidhje, që do të thotë grafiku i funksionit, do ketë 2 pika prerje me boshtin e abshisave. Atëherë, zgjidhjet gjenden x1, x2, me antë formulave minus b, plus minus rënjën e dalorit, përmbi 2a, pra do të jenë minus, bënë e kishim 6, plus minus rënja katrore 56, me qënë se 56 shkruhet si 4 shumëzim, e kishim pra 4 shumëzim 14, 4 del 2 nga rënja dhe mbetet 14 brenda rënjës përmbi 2 her a, pra përmbi 2 her 1. Duke faktorizuar një dysh në numërues, x1 do të dalë, do në thjeshtoj një dysh, pra do kishim minus 2, që shumëzon 3 plus minus rënjën katrore të 14-ës për mbi 2, duke thjeshtuar 2-shin me 2-shin, do në ngele x1, x2-shi bares me minus 3 plus minus rënjën katrore e 14-ës. Pra, njëra pik nga pikat e prerjes, për shënojnë pika A, do i ketë koordinatat minus 3 plus rënjën katrore të 14-ës, dhe ordinatën e ka 0, dhe pika tjetër e prerjes është pika minus 3 minus rënjën e 14-ës 0. Të gjejmë tani pikën e prerjes me boshtin e ordinatave. Për gjetur pikat e prerjes në lidhje me boshtin e ordinatave, bëjmë x-in 0. Po t'jetë x i barabart me 0, duke zvendësuar atë tek ekuacioni parabolës, y-i do t'jetë i barabart me 0 në 4-or, plus 6 deri 0 minus 5, pra y-i është minus 5.
që do të thotë se pika e prerjes është pika C për shënoj me koordinata 0, minus 5. Pasi kemi gjetur dhe pikat e prerjes me borshtet koordinative, ndërtojmë tani grafikun e funksionit. Ndërtojmë planin koordinativ x dhe y. Ndërtojmë pikën me koordinata minus 3, minus 14, që është kulmi i parabolës. Ndërtojmë tani pikat e prerjes me borshtet koordinative që janë minus 3 plus rënja e 14, 0. Dhe minus 3 minus rënja e 14, 0. Tjetër, dhe pika e prerjes me borshtin e ordinatëve që është pika 0, minus 5, që është këtu. Atëherë grafiku i funksionit pra do të ishte i tillë. Pra kjo do të ishte parabola e kërkuar. Tjetër, përveç këtij fakti, pra përveç ndërtimit të grafikut, na kërkohet dhe gjetja e bashkësisë së vlerave. Kur ne kemi të ndërtuar grafikun, kemi thënë që bashkësia e vlerave të funksionit gjendet duke projektuar grafikun mbi borshtin e ordinatave. Po të projektojmë borshtin e ordinatave, grafikun më falni mbi borshtin e ordinatave, do zihet pjesa e borshtit nga minus 14 deri në plus infinit. Kështu që bashkësia e vlerave, themi, është bashkësia f minus 14 deri në plus infinit.